Realizojmë një lidhje Skype tani me Myrto Uzunin, lojtarin e ekipit kombëtar të futbollit dhe të Granadës, ka bërë një super gol dje, megjithëse është në një gjendje të mirë. Myrto, përshëndetje. Mirëmbrëmje, mirëdita, faleminderit. Përshëndetje Myrto, faleminderit për ndërhyrjen. Natyrisht goli dieshëm ishte një lajm i mirë, edhe për të vetmin fakt të situatës, minuta duket sikur më krijon përshtypjen Myrto në çdo skuadër te Lokomotiva Zagrebit, Ferencvaros, Granada. Ke një marrëdhënie brillante me golin. Ka ndonjë sekret apo vetëm përkushtimi dhe puna? E vërtet, nuk ka ndonjë sekret specifik, po është dedikim në duke punuar fort edhe duke besuar në veten tënde. Edhe kjo më ka sjellë mua deri këtu, duke besuar në veten time dhe normal dhe edhe puna e madhe që është bërë. Megjithatë, kam përshtypjen Liga e 2 spanjolle në çka koeficienti vështirësie është, Myrto, fakt është që le të themi, është futboll spanjoll, edhe pse është Liga e 2, kemi skuadra që janë importuar edhe nga Premier Liga, përfshirë dhe Granadën, kuptohet. Është vërtet liga këtu është shumë e fortë pasi kanë qenë dy lojtarë të kombëtarë si Kedi dhe si Rey, që kanë luajtur në sekundën dhe kur në kategoria me Granadën. Të dy që më panë, pasi ata kanë luajtur në sekundë, më kanë thënë që është shumë vështirë të shënosh gola në Granadën, pasi liga është shumë e fortë edhe shumë e ashpër. Absolutisht. Megjithatë, nëse flasim pak për skuadrën përfaqësuese, marsi vjen shpejt, duket që i takon në Uzunit, paktën edhe nga të gjitha raportimet, lojtari me minutat më shumë, titular, po edhe me gola që një lloj mënyre do mbaj peshën e sulmit, pare dhe faktin që në kraun tjetër Broja është dëmtuar dhe duhet muaj të rikuperohet. Transferta në Poloni është shumë e vështirë. Sa beson Uzuni realisht e ky start eliminatoresh, le të themi grupi që është edhe trajneri i ri, që natyrisht nuk di nëse e ke takuar apo ke kontaktuar. Ky është lajmi fundit sa po më shkruajti trajneri, pasi do kemi nesër një video kiamat me të. Do i uroj mirëseardhjen dhe do i dëgjoj se çfarë ka për të më treguar. Normal Pesha kur vjen në ekip kombëtar, Pesha është më e madhe pasi përfaqëson fanerën, kombin, familjen edhe për një futbollist është arritja më e madhe që të jetë në ekipin kombëtar dhe normal akoma më kënaqur të jetë në ekipin startues. Kjo është e vërtet. Megjithatë, nisim me një malore të ashpër me Polonin në Varshavë, Myrto. Dhe duhet në një shpërthim i Odi, siç ka ndodhur dhe këtu në Elbenia së fundi, një shpërthim i cili të mbaj ndezur shpresën. Barazim do ishte brillant dhe kjo është shumë e rëndësishme. Ajo që shqetëson më tepër kryesisht pjesën mediatike, po dhe trajnerin, dhimbja e kokës është fakti i minutave të lojtarëve me skuadrat ku luajnë. Normal, kur jemi kontaktin kryesor jashtë mos të umbasësh kur luan në transfert, po gjithë njerëzit që janë afër me din shumë mentalitetin tim, pasi unë asnjëherë nuk hyj në fushë për të marrë barazim apo për të humbur. Normal, gjithmonë kërkoj maksimumin nga vetja ime dhe dua që edhe gjithë çunat bëhet të bëhemi së bashku dhe temi të urritur për Europianin e arshëm, pasi pak lojtarë që kanë gjelur në ekipin kombëtar kanë provuar atë ndjenjë. Edhe unë si Myrto Uzuni dua ta provoj atë ndjenjë, pasi janë gjitha mundësitë me arrit, e dua më shumë uri nga çuan e kombëtarës. Patjetër. Myrto, ajo është pjesë e trajnerit në fakt, po ndoshta është momenti që Shqipëria të luajë më me shumë guxim, të luajë ndryshe. Ka luajtur gjithë këtë kohë në atë 3-5-2-shin e famshëm të ishte trajneri i treja, po ka ardhur momenti të guxoj më shumë dhe të luajë më ndryshe, qoftë edhe në ofensiv. Po mendoj se kemi gjitha aftësitë për të luajtur më shumë ofensiv pasi lojtarët në dispozicionin kemi që kanë cilësi. Mendoj se ajo skema me 5 ishte më shumë mbrojtëse dhe kishim më shumë nuk luani me autoritet apo me personalitet mund të them. Pasi nuk kishim guxim që dilim përpara, po besoj se me trajneri besoj se do jetë siç kam parë pa nga videot që trajneri preferon të bëjë 4-3-3 me çka kam parë në për video. Absolutisht. Megjithatë në kraun tjetër, Myrto ke një bas personal me veten, një sfidë me veten, paktën aty ku je për le të themi te pjesa e golit. E thash pra që ndoshta mua tashmë nuk më krijohet më përshtypja edhe kur dëgjoj që ka shnuar Uzuni, le të themi nuk përbën më lajm, sepse është bërë diçka e zakonshme, ke një sfidë me veten për të arritur një kuot golash aty ku je, kuptohet.
Po, më pare se të fillon në kampionatet kur kemi qenë në fasë rajtore me ekipin e Granadës, i kam thënë çunave që dëshënoj 20-25 gola dhe gjithë filluan të qeshe dhe nuk besonin. Po, unë e di që përveç meje që duhet besoj shumë, nuk presë që të besojnë tjerët e këmua, po tani gjithë janë duke thënë që e këdhen fjallën dhe e duke mbajtur. Normal që unë kroj sa më shumë nga vetja dhe edhe punoj fort për të reguar aftësitë mia dhe pasi kjo është puna ime. Absolutisht, kjo është puna jote dhe në fund fundit janë angazhime cilat reflektojnë në karierë. Sa shanse ka, le të themi, kjo skuadër, Mirto, përfshirë dhe kontributin tënd që të unë e pash pak klasifikimin, është futur në ujrat e një kategorie më lartë, le të themi, jo të dytë parat, po sa shanse ka se zgarë shumë e ashpër aty? Lara, si që thate ju e shumë ashpër, tu pasi ka ekipe shumë mira, si e i Bari, i Levante, që janë ekipe, Alaves, që janë ekipe të ligës parë, të La Ligës, po shansit janë gjithë mëna ty, pasi mundësia këtu në sekunda është që dy ekipet e para ajojnë direkt në La Liga, dhe ekipi 3 të bën play-off e 4-5 dhe 5-6, edhe kush fiton gjithën 3 ekipe më kupton, dhe duhet të jesh nga vendi parë dhe vendi 6, pasi dy ekipet të ajojnë direkt dhe njëra ajojnë me play-off. Pa tjetër, dhe kam përshtymin kontaktet, vazhdojnë të imbash komunikimin plus tjetër edhe me Sadiku, një njohje vjetër ekipit kombëtar. E vërtet, flasim shpesh pasi na ka lidhur shumë kjo puna këtu në sekunda dhe kemi folur shumë shpesh me njëri tjetrin, e kemi luajtur gjithmonë njëri tjetrin. Kemi marrë me dorë fshat. Natyrisht, edhe keni luajtur përballë, ka ardhur kalendari apo ende jo? Jo, luajtur përballë para 2 javësh, edhe fituam 1-0 dhe shënova gol në minutën 74 diçka e tillë. Ah, fituam në shtëpi. Kështu që jesh në përballjen direkte jeni 1-0 për ty. Megjithatë, Sadiku është një mundësi e mirë, ndoshta rikthimi i takon trenerit. Mirto, nga Lokomotiva Zagrebit, Ferenc Varoshi, Granada, naturisht, Franci ka punuar shumë dhe ka një kontribut në pjesën e tjetër, po aspiron për më tepër apo je shumë komod këtu dhe duket që kjo reflektohet edhe në fush? Normal që me Francin kam qenë që në abat e mjatë para që kam qenë të apodhënje e fjerit dhe akoma një bashkë, pasi është dhe merita e Francin, pasi kemi qenë zërës të shdo ditë së bashku. Normal që mira nuk ka funde dhe unë gjithë më nërkojnë nga vetja sa më shumë dhe qëfarësh për të ardhë, mishtë të vijë, unë e mi datë që më përshdo gjë. Janë larguar, kam përshtypjen kontaktet edhe ish i ndjek her pasere, dhe dy lojtar shumë të nënsishëm nga Shqipëria, Skuka i Partizanit në Francë dhe Gjigja në Azerbajxhan. A ka një recet, Mirto, për të përbaluar një nivel tjetër nga i superiores në mënyrë që mas një viti mos të këthehen prapë, po të bëjnë për më lartë. I vetëmi shëmbull deri tani, që une kam shprehur dhe në studio shëmbulli Uzunit, nga Apolonia te Laçi, te Lokomotiva, te Ferenc Varoshi, te Granada, një kurb vetëm në rritje. Çfarë sekreti ka, okej, puna është, po ndoshta duhet edhe pak fat, apo jo dëmtimet shumëta? Rallpar, faleminderit shumë personalisht për ju, pasi gjithmonë më kemi mbështetur që në fillimet e mia. Për sa i përket, si që thatë dhe ju, që fatja është gjithmonë pjesë e futbolit, po unë nuk do them që gjithmonë është fatë, është regjimi, është puna, janë shumë faktorë që të përtecë për para. Pasi nuk është se po firmosë me një ekipe dhe aty mbaroj gjë, po puna është se do të ambashat e rritëm e do t'jeshtë gjithmonë në ngritje. Edhe unë besoj, ajë gjë që më asë mundej këtu është, nuk kam qenë një lumë të rastër me vetën, gjithmonë kërë më shumë nga vetja, edhe kam besuar. Edhe gjithë gjërat e mia i kam futur, i jam dedikuar futbolit, po kupton. Pa tjetër, Mirto, nëse e bëjmë, jemi thuaj se në mbyllje, unë firmos, le të themi, kemi një deal publik, unë firmos për një bast, për një gol tëndi në Varshav, nëse do të ndodhë këshu, atere fanela më përket mua, nëse nuk do të ndodhë kështu, atere unë nuk jap fanel, se si jam futbolist, me gjitha të një drek apo një dark serioze me një nga lojtarët më të mirë të ekipit kombëtar do ishte po kështu, le të themi, pjesa. Po unë firmos për një gol në Varshavë. Pa tjetër, unë jam njëm për njërët që mbaj fjallën gjithmonë. Jo, nuk e dyshoj atë, po firmos për jo. Një gol në Varshavë edhe pse nuk është e thjeshtë, të kuptohet, sepse Polonia, skuadër okay. Botërori, ka dhe ajo pjesën e mbrojtjes. Me gjitha të, Mirto, më ndjek? Ndoshta kemi, ka ngecur pak linja, jemi, më ndjek,
në këto momente, po, tani jemi. Un personalisht kam një besim tillë për të parë se çfarë do të ndodhi. Ajo që dua të vërej është që tifozi më kryesor i juaj është Babai. Kam përshtypjen gjatë gjithë kohës. Po, është vërtet pasi nuk ka qenë shumë e lehtë arritja ime deri këtu. E cilën kam pas vetëm familjen pranë me kushte shumë të varfa ekonomike do thoja, po gjë që ka qenë më e fortë ka pas dashurinë e prindërve, të cilën e ruaj edhe sot kësaj dite. Kjo është shumë e rëndësishme. Mirëto, unë të falenderoj, ishte kënaqësi me këtë komunikim. Dhe shumë suksese te Granada. Natyrisht mbetemi me dillin e 27 marsit në Varshav, aty ku unë besoj, e rëndësishme është fitoj Shqipëria, po të marim dhe një barazim, rezultat pozitiv dhe i, po mbi të gjitha deri aty edhe me shansin për të mos patur një dëmtim apo një diçka që, okej, do t'jenë kostot Shqipëris. Faleminderit. Faleminderit juve për ftesën edhe kalosh një të mbar. Ishim me, faleminderit Mirto Uzunin, futbollistin e sulmuesin ekipit kombëtar dhe të Granadës, po bën shumë mirë atje, gol i shënuar edhe dje në sfidën në transfert me Villarreal B, një lojtar që ka arritur një kurb të jashtë zakonshme, ku natyrisht kjo reflektohet dhe në fushë.